Gjukata e apelit ka njoftuar se si ka marrë vendim lidur me ankesën e kretarit komunës e istogut, Hakiru Gova. Për mes një komunikate drejtuar medjave, apeli ka bërë me dje se akt vendimi gjukatës dhe me lorën pej i datës 10 e torë 2020 është ndryshuar. Tashtë pandehurve u është caktuar masa e ndalimit për t'u afruar vendit apo personit caktuar. Konkretisht, atyre u është ndaluar që t'i afroan një dëshmitari në distancë më t'afort se 100 metra e po ashtu u është ndaluar gjdo komunikime ta. Me këtë ak vendim të pandehurve u bëhet me dje se në rast të shkeljes e kësaj mase, gjykata mund të urdhroj para burgimirë.